Pas afro 4 vite e gjysmë, SPAK ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen e ngarkim të 9 personave të akuzuar për atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Doj, por edhe për ngjarje të tjera kriminale. Në ngjarjen e 1 nëntorit të 2019 mbeti i vrarë shoferi antimalogu dhe u plagosën ish prokurorin Doj dhe Aleksandër Laho, i njohur edhe si Rumi ish i Akut. Për këtë ngjarje, SPAK ka evidentuar rolet e tyre si organizator, financues, ekzekutor dhe ndihmës. Në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë ngritur infrastrukturën për ekzekutimin e personave të targetuar për të vrarë, duke siguruar armët, automjete dhe targa të vjedhura që do të përdornin për të ndjekur viktimat. SPAK thot se ata kanë vëzhguar shënjestrën të ndihmuar edhe nga bazat e të dhënave shtetërore. Për atentatin ndaj Arjan Doj, të pandehurit janë angazhuar që nëpërmjet garancisë të lehtësojnë pozitën e personave të arrestuar që të mos i implikonin ata si bashkëpunëtor. Nën të pandehurit rezultojnë se kanë bashkëpunuar me Redjan Rajen, të dënuar me burg për jetë, dhe Ariol Halilajn, i dënuar me 35 vite. Dosja ndaj këtyre të fundit është ndarë me të pandehurit e tjerë. Një pjesë e të pandehurve krahas atentatin ndaj ish prokurorit Ndoj akuzohen se kanë bashkëpunuar për të vrarë edhe Vullnet Muçën, Muharremi, Genci Malokun, babain e Andi Malokut dhe Arben Mërkurin. Sigurimi i mjeteve dhe kushteve nga të pandehurit për të kryer vrasje i përket periudhës pas atentatit të 1 nëntorit 2019. Ramazan Raja, Plaren Dervishaj dhe Julian Meçaj, krahas atentatit ndaj ish prokurorit apo ngjarjeve të tjera, akuzohen edhe për shpërthimin me tritol në hotelin në pronësi të babait të Ervin Matës, Luan Mata. Rezulton se Ramazan Raja ka siguruar një automjet tek njohjet e tij shoqërore në Durrës dhe ka dërguar një të afërmin e tij për të hedhur sasinë e lëndës eksplozive. Një tjetër i pandehur, Genti Ndërjaku, përveç atentatit ndaj Arjan Dojës, akuzohet se ka siguruar kushtet dhe mjetet për të kryer vrasin e juristit Mitri Prifti, periull nga shtatori i 2020 deri në janar të 2021, por atentati nuk është finalizuar.